Binjakzimi ndodhur vite më parë në mes komunës së Ferizajt dhe bashkisë së Shkodrës ka bërë që aktivitetet e shumta kulturore, kultura e artistët shkodranë të ngjiten në skenën kulturore të Ferizajt për vite me radhë. Së fundmi, si rezultati i këtij bashkëpunimi, Teatri Adriana nga Ferizaj ka pranuar një ftesë nga Bashkia e Shkodrës për festimet e 70 vjetorit të aktivitetit teatror të Teatrit Migjeni nga Shkodra. Kjo ftesë flet për bashkëpunimin e shkëlqyer mes institucioneve tona të binjakzuara si dhe nderin e vlerësimit që drejtuesit e përfaqësuesit e kulturës në Shkodër kanë për artin dhe kulturën që zhvillohet në Ferizaj, veçanërisht përpjekjen e përkushtimin e Teatrit Adriana në afirmimin mbarkombëtar të vlerave të artit skenik. Një delegacion nga Drejtoria e Kulturës, drejtuesit e Teatrit Adriana dhe Këshilli Drejtues do të marrë pjesë në ceremoninë festive sipas ftesës. Publiku Ferizajas çmon lart vlerat kulturore që përçon çdo aktivitet e pjesëmarrje kulturore e artistëve shkodranë në Ferizaj. Kjo u vërtetua edhe së fundmi në edicionin e 49 të Festivalit të Teatrove në Ferizaj, ku shfaqja zona e pritjes nga Shkodra bashkë me shfaqjen UN Inspektori ndan çmimin e parë nga juria profesionale.